Kanë mbetur edhe pak ditë deri në përfundim të vitit shkollor. Drejtoria e Arsimit në Ferizaj po bën përgatitjet e fundit rreth përmbylljes së shkollave në të gjitha nivelat. Drejtori i Arsimit Afrim Llabjani ka treguar se me çka filluar viti me vonesë, siç parashihej, nuk është realizuar i gjithë plan programi mësimor. Ky vit shkollor nuk ka filluar ashtu siç kemi planifikuar filloj, sepse kemi filluar me një muaj vonesë për shkak të grevës, e cila ishte paralajmëruar dhe në fakt ishte realizuar nga Sindikata e Bashkuara e Arsimit dhe Shkencës dhe Kulturës, dhe si rezultat i kësaj pastaj ne kemi filluar me një muaj vonesë. Por gjithmonë duke pasur parasysh se në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit kemi arritur ta bëjmë edhe një ndryshim të plan programit të kalendarit shkollor, por që fatkeqësisht nuk është realizuar në atë pjesë të cilën kemi menduar të realizohet dhe si rezultat i kësaj padyshim se vjen edhe të mos realizimi komplet i plan programeve mësimore të cilat janë para pa. Por megjithatë mund të themi se jemi ndo të kënaqur deri më tani dhe po presim edhe këtë muaj që të përfundon tër viti shkollor, pastaj të shohim në bazë të analizës të cilën do ta bëjmë se ku jemi me sukses, ku jemi me rezultate, ku jemi me mungesat të nxënësve, me mungesat mësimonëse, me humbje të orëve, të gjitha këto do të shohim tek pas përfundimit të vitit shkollor dhe tek pas analizës të cilën do ta bëjmë. Përsëri si vjet testi i semi maturantëve do të mbahet për 2 ditë në 2 grupe, teksa nga drejtoria edhe si vjet po jepen falas materialet e nevojshme si dëftesat e diplomat për klasët e 5-ta, klasët e 9-ta e për maturantë. Tani jemi në përfundim, në fakt në fillim dhe në përfundim pothuajse të përgatitjeve edhe të përfundimit të viteve shkollore, gjithsesi të semi maturantëve dhe maturantëve. Semi maturantët tani më janë në përfundim të vitit shkollor dhe janë duke bërë përgatitjet për testin e arritshmërisë, i cili edhe këtë vit do të mbahet në 2 pjesë. Nëse nuk gabojmë data, do të jenë me 4 dhe me 11 korrekt. Po ashtu i kemi edhe maturantët, të cilët janë duke u përgatitur dhe me 24 qershor do të nënshtrohen testit të parë të maturës, pastaj për të vazhduar edhe me testin apo me pjesën e dytë, të cilën mbahet diku në muajin gusht. Jemi duke bërë përgatitjet, ajo çfarë përgatitjet edhe për furnizimin e shkollave apo të nxënësve me dëftesa dhe diploma, edhe këtë vit drejtoria e arsimit do t'i shpërndan falas diploma, do t'i shpërndan falas dëftesat për nivellet të cilët përfundoi. Është fjala për klasën e 5-ta, që përfundoi nivelin fillor, është fjala për klasën e 9-ta që përfundoi nivelin e mesëm të ulët dhe është fjala për maturantët të cilët përfundoi nivelin e mesëm të lartë. Pra, edhe këtë vit duke pas parasysh çështjen e situatën të cilën ka kaluar ekonomia familjare, kanë kaluar shoqëria kosovare, ka kaluar familjet tona, atëre kemi pa të arsyeshme të subvencionojmë apo të në fakt të ndihmojmë nxënësit e këtyre niveleve edhe me diploma dhe me dëftesa.